Thonë që Arben Ahmeta i ka ngelur Edi Ramës në fyt si karamele. Mos ndoshta të vetë Edi Rama e ka ngjyrë gishtin. Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Shumë i pak të vetë. Po vetë Arben Ahmeta. Bejni, si që bëri kulakin dhe ta pjekë. Mërë vetë. Se, nuk e kishe malin as të tjetët, as të tjemë, se ti blej petë kështë shpitë. Punë dhe më dhaja, nuk luajnë me gishtë. Unë e di që luajnë me mëllësi. Pasaj ka halaj. Një yllë 50.000 lek për Shqipërinë e për Shqiptarë për babëllarë tanë. Si e gjukone, e kanë gjyër vetë Rama gishtin, babloku? S'kemi pa gjë akoma. Po ki beni qa bënë Allah, i ka punët mirë kjo. Shiko, kalaj e rëzafës, vetëm tragedi që kemi në Shqiptarë, tre vlezër bënë me bejë mësë për tregunë. Edhe, vazhdojnë... Kjo histori. Vazhdojnë kjo histori, Shqipëri, pa fundë. Unë shofë vetë Arben Ahmeta që si dhe të lirë në kërë qytetë, i gjeshur... Po ashtu është pra, se tre vlezërit, se traftojnë, se zbënë, s'ka qasi. Pra ju thoni që do ketë rathi në këtë mesë? Po, pa tjetër se po. Ka rathi, burra. O t'ishte im të kuar, e di Rama, me atë punë, nuk e sulmonde, po, e mshetë, si që mshetë në Saliu. Moshë më e poshë, më e prezikutume se ne e pas. Shko i vukë të zole 62.000 lek. Po të ishën dhe eri me 7.000 lek që. Po me 7.000 lek rrëvështë si mema, ku i thonë të rronë. Po gjallë, djallë, lallë, kosë gjitha. Njallë. Edhe tjetër. Thonë që Arben Ahmeta i ka ngelur si karamele e Edi Ramës në fytë. Ose ka ngjyra ndoshta dhe babloku gishtin, si me ndone. Politika është e fejë, nuk më rrët veshtë. Telefoni. Më falni, zoti Ahmetaj. Për ju ishim duke folur këtu. A mund t'i flisni një qytetari? Përshëndetje, zotë Ahmetaj. Mirë, unë jam Ali Plaka, kryetar shoqatës para katetë obligjikëve. Inim dini se qa ka ndohë me ne, se qa korupcioni e bo me ne. Zotri, kini shemë sërë të shoqatës, zotë i bo palatë dhe nuk zbatoni statusin e invalidit para katetë obligjikë. Jem dini, se të kam prunë këtë disa letra. Ku do të shkojnë na? E latë në orën 2 me u dhe në orën 2, të vitë të takoj me media? Okej, okay, Rosh, falim dhe jetë. Shnet, e se një, sa ti. Shiko, ti fole i thetë gjitha, këtëm, po kështë i shokuim. Ti kujtove se fole me Arben Ahmeta me vërtes, se njopë të nga zonë ti? Ja. Iga. Ma, thë Arben Ahmeta, do shkojmë mren? Nuk ma dëmë animi. Nuk shkojmë mren? Ja. Kë nuk ka shku Sala, kësë ka shku Limeta, kë nuk ka shku parti, kanë qenë kryeministra, qeveritar, asnjë nuk ka përçku. Tahiri shkoi. Pse më vërtet e ditit të Tahiri në Burgo? Ik, i shkon qingji atje për ditë, e birra. Atë Burgo banu. A do shkojmë rënë thua? Po nuk u bë gjë karamelja aty në ato për cilin më shumë se karamelën. E kalojnë, ha? Oh, u. Arben Ahmeta, gjeti shesh e bani për shesh. Të shi qërë thotë kë? Kë thotë, si më merë thotë mollat e dardhët thotë, jashtë gardhit tim. Se më gardhin e vetë i pëlqeti, po kur i iqet pjesë, e, kur i amert tjetëri, ka gardhi tjetëri, jo i vjej natë, se do që i tapusi në tapë. I han pullat e tigri? Pullat thonë që italioni thotë amener pislike, mutë. Tërkojnë studimet që njëri ju pjesërisht është edhe qahanë, që a konsumon? Pa tjetër. Ushë ti që ka ngrënë Arben Ahmeta? Shiko, ne themi kur ka pjallë shumë, ke ngrënë pasule. Groshë, themi ne ma pa. Në po thonë që vetëm dërë këtu bërë. Vetëm kërcet porda. Respekti.